bashkimin evropian. Unë do të flas tani me një nga editorët më të njohur sot në botë, Erik Frey. Punon si editori Der Standard për ekonomin dhe çështjet politike të jashtme, është reporteri për Austrinë Financial Times, ka shkruar dhe shkruan për The Economist, është gjithashtu lektor në një nga universitetet më të rëndësishme e prestigjioze të Vjenës, është diplomuar për shkenca politike në Princeton të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një nga ngjarjet politike që ka mbuluar shumë gjërë është konflikti Rusi-Ukrainë. Ka shkruar disa libra mbi historinë bashkohore dhe politikën. Shpresoj që ta kem Erik Frey në lidhje. Erik, thank you very much for coming on. Faleminderit që je në transmetim me ne. Hello. Disa ditë më parë, gazeta Der Standard botoi një lajm shkrim që mban firmën tuaj mbi një ngjarje të paprecedent, ju e quani atë të rrall, mbi një sekuestro të mundshme të aseteve të shtetit shqiptar, të qeverisë shqiptare në Austri, të llojit llogari bankare apo aksione të dy firmave koncesionare që kanë investuar në Shqipëri, që janë në Mosgaboj Verbund dhe EVN. Si mbriti tek ju ky lajm dhe pse gjykoi Der Standard se një lajm i tillë kishte një vlerë editoriale botimi? Well, I found out about it. Unë zbulova nga firma ligjore e cila përfaqëson pretendentët të cilët kishin ngritur padinë kundër Shqipërisë, një biznesmen italian, Francesco Becchetti, dhe firma ligjore dhe avokati që e përfaqëson e konsideroi si një çështje interesante. Dhe ishte një çështje mjaft e jashtëzakonshme, sepse në përgjithësi kur ke një vendim të arbitrazhit, vendet e respektojnë dhe paguajnë në vend që të lejojnë këtë lloj pretendimi të përhapet në të gjithë botën dhe mbështeten mbi të gjitha në konventën e ekzekutivit. Dhe si pas citimeve të arbitrashit dhe lejon konfiskimin e pronave, çka është shumë e lehtë me qënë se ky vendim prenohet nga të gjitha vendet që ka firmosur këtë konvent. Natyrisht që ju e konsideruat këtë ngjarje me të drejt të rral, nga se shtetet duhet paguajnë kur kanë detyrimet të kësaj natyre, e kishit pritur që të kishte kjo ngjarje një reakcion, ose më sakt reakcionin që pati në publik? Well, I was surprised when në fakt u habita kur më kontaktuan nga stacioni juaj se kishte shkaktuar një përshtjellim të tillë në Shqipëri, por duke se është një çështje politike në Shqipëri. A duhet të zbatuar ky vendim dhe Shqipëria është e detyruar që ta pranojë këtë sipas të drejtës ndërkombëtare dhe është e detyruar që të paguajë? Dhe ka rezistuar, së pak të në këtë përshtypje ka marrë unë, për arsye të brendshme politike. Nuk e di nëse ju ka qëlluar të ndeshni një rast të ngjashëm për në një vënd tjetër që si një antar për shëmulli një konvent e ndërkomtare, si që është për shëmulli kësidi, të ketë refuzuar të krye detyrimin e humbjes së gjyqit, në kuptimin, keni dashur ta kontekstualizoni në ngjarjen e Shqipërisë? Në fakt është një çështje dhe vendet në përgjithësi të mundohen që të veprojnë në këtë mënyrë, sepse kur e humbasin çështjen, nuk duan të paguajnë për arsye simbolike, sepse do të thotë që kanë vepruar gabim, por edhe gjithashtu për arsye financiare. Kanë ato vende të cilat kanë mundësinë që edhe të fitojnë në këto raste. Rusia, për shembull, ka humbur çështje dhe është duke e hedhur këtë çështje në gjykata të tjera, megjithatë Rusia është një vend me shumë pushtet. Dhe u habita që një vend relativisht i vogël si Shqipëria, i cili është shumë i varur nga interesi dhe nga vullneti i mirë i investitorëve të tjerë, deri ku shkuat ju me njohjen e ngjarjes? Ju ka bërë për shembull kureshtar kjo si një gazetar i Ekonomisë, apo patët një, le të themi, një lloj ballafaqimi më shumë se aq? No.
I've been interested in international arbitration. U kam shprehur interesin tim për arbitrazhin ndërkombëtar dhe sidomos për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve midis investitorëve dhe kjo është një çështje e tillë për shumë vitesh, por edhe për arsye politike. Sepse këto padi, këto akuzat të bëra nga investitorët kundër shteteve, janë mjaft polemizuese, madje edhe në Austri. Ato supozohen që të jenë pjesë e marrëveshjeve të mëdha tregtare midis Shteteve të Bashkuara edhe të Bashkimit Evropian. Megjithatë, opozita dhe kundërshtimi për të lejuar këto padi apo këto drejtësi private të bëhet prej qeverive, ka qenë pikërisht një çështje që ka shkaktuar plot polemika në negocim. Austria ka shkruar shumë prej këtyre marrëveshjeve në traktatet e investimeve dypalshe, sidomos pas rënies së komunizmit me shumë fqinj lindor, po lufton edhe me Bashkimin Evropian, sepse Bashkimi Evropian nuk i pranon këto klauzula arbitrare të hynë në fuqi brenda Bashkimit Evropian. Megjithatë, për investitorët duket se është një kusht shumë i rëndësishëm. Duan të investojnë në çdo shtet. Sepse thonë, qoftë se mua më kesh trajton qeveria, nuk kam asnjë shans në qoftë se paraqitem në gjykatat vendase. Nuk do të më respektohen të drejtat, sepse ato do të mbështesin qeverinë. Prandaj e vetmja mundësi është që të shkohet përpara një gjykate arbitrazhi neutrale dhe të paanshme, dhe pikërisht për këtë është të krijuar konventa X-it. Dhe Chelsea është në qoftë se investitorët fitojnë dhe në fakt nuk do të thaj që shpesh fitojnë qeverit, fitojnë shtetet, por në qoftë se fitojnë investitorët, ata duhet të sigurohen që shtetet do t'i zbatojnë vendimet. Dhe personalisht mendoj, por kam edhe dyshimin tim se pikërisht ku do t'i jetë rasti që Shqipëria nuk do të mund të bëjë qëndres kaq të gjatë. Në momentin që ju vendoset të shkruani këtë ngjarje, ta shkruani, ta publikonit, është krijuar një, do të thënë, është kuptuar tani më që ju folët, kërkuat një burim dhe gjetet padyshim në firmën ligjore përmbaruese Dorda, e cila është një firmë austriake. Ju komunikuat me zotin Florian Kremslechner. Keni kontaktuar ju me bankat apo me kompanit që e kanë marrë këtë letër që të blokojnë, të ngrinë asetet e shtetit shqiptar deri në momentin që të plotësohet një, le të themi, një shumë e caktuar, dhe në qoftë se keni patur ndonjë eksperiencë ose nëse keni kuptuar diçka, çfarë ndodh zakonisht në raste të kësaj natyre? No, I did not talk to the bank. Në fakt, nuk kam komunikuar me kompanit apo me bankat, dhe në fakt ato nuk ishte nevojshme që të komentonin. Në fakt nuk kanë kthyer përgjigje deri para pak ditësh, nuk i kanë kthyer përgjigje as letrave të dërguara nga firma ligjore. Kështu që duket se janë në pritje, por unë pata dokumente, pata vendimin prej gjykatës austriake, që i jepte të drejtën konfiskimit apo ekzekutimit të vendimit të X-idit, i cili kishte kaluar nga gjykata e distriktit të Vjenës në 10 nëntor. Gjithashtu pash edhe vendimin e gjykatës së X-idit, i cili kishte disa komente të ashpra për mënyrën se si qeveria shqiptare e kishte trajtuar këtë çështje dhe kishte trajtuar kompaninë e prekur. Erik, ka patur në një tentativë, ka patur në një kërkesë për ta kontaktuar Der Standard nga qeveria shqiptare? Not that I know of. Me sa di unë, jo. Jo, nuk kam dëgjuar nga ambasada shqiptare apo nga ndonjë palë tjetër, dhe nuk mendoj se ka ndonjë gjë për t'u ankuar në për këtë artikull, sepse unë prezantova faktet. Është një vendim gjykate i cili nuk është as pak polemizues apo kundërshtues, sepse ai tregon zbatimin në praktik të procedurave që vinë pas marrjes së vendimit.
që pasi trupi gjykues i gjykatës e vendosi në favor të investitorëve, gjithçka pastaj ndjek një rrjedh logjike. Askush nuk mund të marrë një vendim aktiv. Kjo është një procedurë e cila ndodh normalisht në qoftë se fiton çështjen në arbitrazh sipas konvencionit. Nuk e di nëse jeni njohur ju me mënyrën se si ka filluar kjo ngjarje në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë. Investitori Francesco Becchetti hapi një kishte natyrisht aktivitete të tjera ekonomike, investime, hapi dhe një televizion i cili u mbyll nga shteti shqiptar. Në më shumë se një rast kryeministri i vendit Edi Rama ka deklaruar hapur se Francesco Becchetti ka bërë evazion fiskal, për këtë shkak ai do të duhej që të merrte gjithë ndëshkimin e institucioneve e agjensive ligjzbatuese të shtetit shqiptar. Gjyqi nga ana tjetër në këtë konventën e famshme në gjykatën e X-it i dha të drejtë Becchettit dhe shteti shqiptar u ndëshkua me një shumë prej të paktën siç e njohim ne 110 milion euro. Ndërkohë, në Shqipëri nuk është bërë i njohur formulimi i vendimit të X-idit, askush nuk e gjen. Ndërkohë për Becchettin në Shqipëri ka një vazhdon akoma një proces gjyqësor i cili është vendor dhe që nuk është prej shumë kohësh dhe nuk merr fund. Ju si analist i njohur i politikave ekonomike, të historisë politike të vendeve që njihni, duke patur parasysh që kryeministri dhe kryeministri i Shqipërisë dhe qeveria shqiptare asnjëherë nuk i kanë dhënë kësaj ngjarje dimensionin që ka për një vend si Shqipëria ose si Austria. Në qoftë se me praninë e kryeministrit austriak, një investitori të huaj do t'i mbyllë një televizion dhe do të ndëshkojë shteti austriak me 110 milion. Kjo është një ngjarje që për ju është për të marrë seriozisht në konsiderat apo është një ngjarje vogël? Well, for a country like Austria or anywhere in the European Një vend si ne, si Austria në Bashkimin Evropian, çfarë do lloj lëvizjeje kundër kompanive mediatike, kundër televizionit, të cilat kanë kritikuar punën e qeverisë? Konsiderohet possible or likely attempt si një përpjekje e mundshme për të shkelur lirinë e medias, pra përveç dimensionit të financiar të shkatërimit apo të shpronësimit të pronës private, duket se shfaqet edhe një lëvizje kundër të drejtave themelore dhe European standards, kundër standardeve demokratike evropiane. Të paktën kjo është mënyra se si gjykata e X-idit e ka konsideruar deruar këtë çështje. Dhe ata kanë konsideruar jo vetëm shpronësimin si një mënyrë për të shtypur një zë të lirë, por edhe si lëvizje të tjera gjyqësore kundër zotit Becchetti si një akt hakmarrjeje prej kundër dikujt i cili nuk është në linjën e qeverisë. Unë nuk mund të gjykoj nëse ky opinion është i sakt apo jo, sepse nuk mund të kontrolloj dot faktet në terren. Por në përgjithësi, këto lloj gjykatash nuk kanë ndonjë program, ndonjë agjend, kështu që ato ruajnë në pozicionin e tyre objektiv dhe neutral përballë çështjes dhe e kanë konsideruar të rësisht një akt të padrejt dhe të palishëm, jo vetëm shpronësimin e pronësis, por edhe mbylljen e një zëri kritik, çka ka shkaktuar edhe një vendim edhe më të ashpër. Përvoja ime me këto çështje gjyqësore dhe me këto vendime, shpesh kam vërejtur se gjykatat e X-idit arrinë përfundimin se investitori ka bërë gabim, por sasia e dëmit që duhet të paguajnë është e ulët në mënyrë që të
antagonize anyone too much. Të mos armiqësohen, mos sulmojnë shumë dikë. Dërsa në këtë rast, gjykata ka marrë pozicion ekstrem. Në fakt ka marrë një pozicion në sulmues. Të paktën nuk kam këtë dyshim vetjak, kanë dashur që t'i dërgojnë një mesazh Shqipërisë duke thënë që ju nuk mund ta trajtoni çdo investitor të huaj në këtë mënyrë dhe sidomos ata të cilët kanë investuar në media në lirë. Erik, është për mua një gjë e veçantë që po flas me ju në këtë moment në transmetim të drejtë për drejtë në televizion, kështu që duke le të themi shpresuar që ju do të tregoheni dashamirës me mua, unë dua t'ju bëj edhe dy pyetje të tjera që nuk kanë lidhje direkte me këtë ngjarje, duke ditur që ju e njihni shumë mirë Bashkimin Evropian, vendet caktuara, marrëdhëniet e kështu me radhë. Sot Shqipëria ka marrë një jo, atë do ta quajmë jo në radhës për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, duke e vënë fort në pikpyetje integrimin evropian, edhe natyrisht për mosbatimin e disa kushteve, ndër të cilat dy janë shumë të rëndësishme që i ka vënë Bashkimi Evropian: problemet e sistemit të drejtësisë, për mungesë të gjykatës kushtetuese dhe një ligj për median që kryeministri i Shqipërisë Rama insistonte, këmbgulte fort, ta kalonte pavarësisht kritikave dhe kushteve të vëna nga institucione të rëndësishme. Pra, praktikisht ne vim tek dy ngjarje kryesore, ke sistemi i drejtësisë, i cili është në pothuaj në kufit me një reformë të dështuar, dhe marrëdhënia me median, e cila natyrisht tani më në mënyrë të konfirmuar ka qenë jashtëzakonisht problematike me këtë qeverisje në këto 7 vjet. Ju duket e rastësishme kjo jo, përveç 12 kushteve, 15 kushteve, shumë kushteve të tjera që Bashkimi Evropian ka vënë. Po këto dy kushte ju duken kushte jashtëzakonisht të forta që mund të kushtozojnë një jo? Well, if you look at the concerns, for example, në qoftë se i keni parasysh shqetësimet e shprehura nga Komisioneri i Bashkimit Evropian dhe nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian dhe shtetet anëtare, sikurse është Hungaria dhe Polonia, ka zakonisht dy çështje kryesore mbi të cilat të përqendrohen, që është pavarësia gjyqësorit të shtetit të drejtës dhe e dyta është liria e medias. Kështu që unë nuk jam i habitur se kjo qëndron pikërisht në pararoj të kushteve të Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Dhe gjithashtu është diçka që vendet me demokraci të re, të brishtë, e kanë të vështirë për ta përballuar. Edhe në qoftë se keni një kryeministër i cili po përpiqet të bëjë më të mirën për vendin e tij, shpesh mund të ndodhë se dy gjëra që ai nuk do të dëshirojë është kritika sepse emërsit dhe pavarësia e gjykatave sepse do të bllokonte disa lëvizje të caktuara dhe do t'i bënte vendimet e tij politike më të vështira. Kështu që unë mendoj se kjo është një çështje që Shqipëria duhet ta trajtojë dhe që duhet ta presë që të ndodhë në të ardhme, jo vetëm si shtet kandidat, por duke shpresuar që një ditë kur të bëhet antare Bashkimit Evropian, pikërisht këto dy lloje çështjesh që gjykata e ekzitit i ka trajtuar, në qoftë se shfaqen shpesh në sistemin gjyqësor edhe në marrëdhëniet me media në Shqipëri, mendoj se Shqipëria do të ketë më tepër probleme në vitet në vazhdim, më tepër probleme në ecurinë e vet drejt negociatave. Dhe vim kështu natyrshëm në pyetjen e fundit. Ju keni shkruar në mënyrë të gjerë për marrëdhëniet midis Rusisë dhe Ukrainës. Natyrisht që ne jemi bindur tani që ka një le të themi një përballje të madhe globale gjeostrategjike midis fuqive të vjetra tradicionale të fuqishme, fuqi të reja, të cilat padyshim në përhapjen e tyre e shohin edhe Ballkanin si një vend, po ta shohësh me vëmendje Kina ka investuar jashtëzakonisht shumë në Ballkan, Turqia është shumë prezente, është folur jashtëzakonisht shpesh për një ndërhyrje të vazhdueshme interesash të Rusisë me miqësinë e vjetër e të rëndësishme për të dyja palët me Serbinë, po ndërkohë në këtë nuk e di sa me sa vëmendje o me sa kuriozitet e lexoni Ballkanin, natyrisht në qendër të
të kësaj të këtyre 6 vendeve ku natyrisht të paktën 4 prej tyre, ndoshta më shumë, ka shqiptar. Shqiptarët të cilët janë në Shqipëri, në Maltëzi, në Kosovë, në Maqedoni, në Greqi, gjithë qamëria e kështu me radhë, natyrisht përveç edhe diasporës e cila ka një konstante hebraike edhe është shpërdar sot atje ku nuk na i pret mendja në të gjithë botën. Pra shqiptarët. Pyetja e fundit që kam për ju është në këto përballje të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Malit të Zi, Kosovës dhe Bosnjës për e Serbisë padyshim për të futur në Europë. Ka një pretendim që Europa ka një lloj racizmi ndaj vendeve tona. Ju nuk e dini ndoshta, po në të folurën e përditshme të shqiptarëve, Europa ka marrë që përpara 100 o ndoshta 200 vjetësh një emër relativisht të keq, le të themi, për qasje ndaj shqiptarëve. Mendoni që kjo marrëdhënie ose më saktë do ta riformuloj pyetjen. Si do të mund të bëhej kjo marrëdhënie efektive dhe të realizoj edhe dëshirën e një spal për të qenë pjesë e Europës dhe dëshirën e pjesës tjetër që ti ketë këto vënde sa më të ngjashme me vetën? Well, I'm sure there is racism. Jam i sigur se ekziston racizmi edhe kundër shqiptarëve. Edhe kundër kombësive të tjera. Ndoshta edhe për shkak të fesë, për shkak të fesë islamit apo edhe për shkak të disa stereotipeve të përkatësisë etnike. Por nuk besoj se kjo është dominuese në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian nuk është i fokusuar tek shqiptarët në krahasim me vendet e tjera të Ballkanit. Unë mendoj se problemi kryesor është se pjesa më e madhe e Bashkimit Evropian nuk shqetësohet për Ballkanin. Për sa kohë që ka qetësi, për sa kohë që Ballkani nuk shkakton probleme, Evropa e ignoron, e shpërfill dhe përqendrohet vetëm në rast se shfaqet ndonjë konflikt. Unë besoj se Shqipëria do të bëjë më tepër se Serbia, që konsiderohet më e rëndësishme dhe më e fuqishme. Në qoftë se Shqipëria do që të ketë shansin që një ditë të pranohet si një antare e plot e familjes evropiane edhe e bashkimit evropian, ajo duhet të përpiqet edhe më tepër se sa të tjerët. Të falenderoj me gjithë zemër që ishit në lidhje të drejtë për drejtë me programin A. Ju uroj shumë sukses në punën tuaj dhe padyshim e konsideroj një vlerë profesionale që munda që të flasë në televizion. Ju uroj gjithë të mira dhe faleminderit shumë. Thank you very much. Ju faleminderit shumë. Mirë, edhe